Xhamia e Sijarinës në Medvegjë tashmë është shndërruar në një vendtakim tradicional gjatë muajit të Ramazanit, duke mbledhur në iftarin e përbashkët besimtarë nga treva të ndryshme shqiptare. Edhe këtë vit, nën organizimin e Bashkësisë Islame dhe në bashkëpunim me donatorin Kusum Beqiri, u shtrua iftari në ambientet e kësaj xhamie. Në këtë organizim mori pjesë edhe një delegacion i Bashkësisë Islame të Kosovës, i përbërë nga kryeimami Vedat Sahiti, drejtori për Kulturë dhe Veprimtari Botuese Ramadan Shkodra, dekani i Fakultetit të Studimeve Islame Islam Hasani, drejtori i Shoqatës Bëmirëse Bereqeti Xheladin Fazliu, si dhe kryetari i Këshillit të Bashkësisë Islame të Preshevës Nexhmedin Ademi. Kryeimami Vedat Sahiti në fjalën e tij mes tjerash theksoi se Bashkësia Islame e Kosovës do të jetë gjithmonë pranë vëllezërve të saj në të gjitha trojet ku jetojnë shqiptarët. Ajo çfarë ne po mundohemi të bëjmë si Bashkësi Islame është shumë pak krahas ajo çfarë krahas asaj çfarë ju keni bërë për Kosovën, për Bashkësinë Islame të Kosovës, prandaj gjithë këto angazhime që i kemi bërë këtë rast edhe përmes shoqatës Bereqeti, ndihmave dhe aksioneve humanitare, edhe ndihmave të ndryshme përmes së cilave po mundohemi t'i qëndrojmë pranë vëllezërve tanë, e kemi për obligim dhe kemi për nder edhe tonin, edhe si bashkësi, mirëpo edhe si Kosovë. Prandaj, edhe në të ardhmen do të mundohemi që të jemi prezent siç kemi qenë edhe në të kaluarën. Banorët e kësaj ane ndërkohë e vlerësojnë këtë iftar si një aktivitet tejet të rëndësishëm, i cili sipas tyre jo vetëm që mbledh bashkë shqiptarët e kësaj treve, por edhe forcon lidhjen dhe përkatësinë e tyre me vendin. Mirë, po ndihna edhe jam i kënaqun që po muj me arrit edhe me i bashkue edhe gjitha trevave rrethit edhe mu tubu në këtë vend bekuar këtu vend, vend i ynë. Përmes çdo aktiviteti është në interesin e kësaj krahine që të fuqizohet lidhja e popullatës këtu me diasporën dhe njerëz të zhvendosur. Çdo aktivitet është i mirëseardhur që është në kontribut të, të vendlindjes. Sonte pres që të shoh shumë njerëz që kohë gjatë nuk i kam takua dhe për mua është rëndësia më e madhe kjo që do të shihemi edhe do të kemi një rast të bëjmë edhe një lutje të përbashkët për të gjithë muslimanët e botës e në veçanti për ata të cilët jemi nga këto treva. Është një natë shumë e madhe, një ditë me të vërtetë që ja vlen sa ma shpesh këtu me ardhë dhe me mu kujtu këto ditë e mos mu harru edhe këto vene, këto troje, këto vllazën tanë këtu që i kanë mbetë nën mëshirën e Zotit. Në kuadër të aktiviteteve të saj humanitare gjatë muajit të Ramazanit, Bashkësia Islame e Kosovës përmes Shoqatës Bëmirëse Bereqeti ka shpërndarë gjithashtu 30 pako ushqimore për 30 familje në Medvegjë dhe fshatrat përreth. duke ofruar mbështetje për familjet në nevojë gjatë këtij muaji të bekuar. Liri, me ju në çdo iftar.